Si do të udhëtojmë me avion? Ja rregullat e reja që duhet të dini patjetër. Nga Roma kanë filluar tashmë udhëtimet drejt SBA-s dhe Azis, duke mos respektuar asnjë lloj distancimi social mes pasagerëve. Me gjithse të pakta këto fluturime, me ndohet se biletat e këtyre udhëtimeve nga Italia në Londër apo kërë qytetet të tjera, do të kushtojnë dhejë në 500 euro. Shtete si Serbia duket se kanë vendosur tashme me ligjë që në aeroplanet të udhëtojnë vetëm ata pasajjerë me një test negativ për COVID-19 dhe gjithashtu të pajisur me maska dhe doreza. Me gjitha të diskutimi hapur mbeten në sedilet e mesit dhe distanca në avion, pasi kjo ishte kundërshtuar nga kompanit që kam pas të shmimet të ulta dheri para virusit. Për biletat e prerat ashme, ato po refuzojnë të rimbursojnë pasajgjerët të cilve u analuan biletat për mbylljes, duke ju ofruar mundësin e ndryshimit të datave në 12 muajt në vazhdimë. Por 12 vendet e BE-s kërkuan që rregullat për linjat ajrore të sigurojnë pasagerëve kupon në vend të rimbursimit, pasi kërkojnë të shpëtojnë kompanitë e aviacionit nga pasoja e krizës. Kudo në aeroporte do të jetë të detyruesh me skanuesi termik dhe duhet të respektohen distancat 1 metër në çdo radh apo kontrole. Nga të gjithë shtetet deri tani Greqia është më entuziaste në lejimin e kompanive ajrore ndërkombëtare nga Qershori pasi pretendon se ka arritur fitoren mbi COVID-19 ndërsa Spanja do të mbajtë mbyllur kufijtë deri në tetor. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.